PDK-ja pas ka dalë kundër Adem Jasharit. Edhe që ta njeva një codit. Ngone para se me komentu, veç ngone shka thujnë këta. Kur keni folë për vendosjen e përmendores Adem Jasharit, edhe keni thonë sa më shumë rëndësi, në asamble komunale sa kanë votuar. Kush? Cilat parti, se kjo është skandal kombëtar. Skandal I kombëtar. kalon kufit lokal të Lipjanit. Kush, cilat parti, ka pasur me ditë publikisht. Mund ta verifikoni, është në shënimet zyrtare tek proces verbalet e seancave të Kuvendit të Komunës të Lipjanit, nuk e kanë votu PDK-ja. PDK-ja. Pse? Pse? Shtator? S'ka dashur, pse po merr Imre Ahmeti merita, pse e bje shtatorin. Ka lidhje kjo? Mendoj që veç ky fakt ka qenë, s'ka pas ndonjë arsye tjetër. Si e kanë Shikoni ata. Ngone, ngone mirë. Çështje ndjenjës, çështje nuk është çështje politike. Nuk është çështje politike. U merr shumë keq. Me të vërtetë u merr keq që pas ka njerëz të PDK-s e që i thojnë vetit patriot me dal kundra një shtatore të Adem Jasharit në Lipjan, edhe që kjo më bon një vaki për gjallë. Ka. Edhe këqyri këtë farshalen të menu të vetë aton se kë ka besu që Vetëvendosja ka dalë kundra shtatorës të Adem Jasharit, edhe po dën me shtime çdo kusht me kallxu emnin kush ka dalë kundra. Ai ngrati kallxoi drejt, tha PDK-ja. Ja vnali frymën në fyt këtyne PDK-s ta prap. Ngoni o jo patriota shka pe thëmë. O vëllaj, arrani sa dëni, shiti sa dëni patriota, veç ma hajna. Planet tokës se ju nuk ka. Ju jeni hajna që edhe në përmendore keni vjedhë, edhe në varreza keni vjedhë. Ju të koki që ata që edhe shtatorën e Adem Jasharit s'keni leju me qitë në Lipjan. Tash banë men çfarë partie jeni ju. Edhe vjen në mshiti patriota e na thoni që na jena kundra UÇK-s. Ti je kundra UÇK-s. Adem Jashari është temeli UÇK-s, temeli i shtetit. Ti del kundra atina. Unë qëto nuk po moj, s'po moj me kuptu. Del ai tjetri, në Frizaj prom në debat, tha ja qiti ai Vetëvendosës, ja qiti letrat me nënshkrime me këtë, ka shit banesën për 6.000 euro në midis Frizajt, 76 metra katror, ja ka shit pronë e komunës e ka shit për 6.000 euro. Qy shitet një banesë me 6.000 euro, kur dihet që banesat në Frizaj shkojnë 50.000 dhe 70.000 për qato metra katror. 50.000 do të me konë periferi shumë largë, se ka qendra belishiten shumë ashtë. Edhe dalin në shesin moral, thët, na do të me udhëheq shtetin. Po qysh bedel, e na shet rrena, pallavra, do të me udhëheq shtetin ti, kur pronën e shtetit, komunës, popullit, e shet për 6.000 euro. Unë sot për bajnë që të video qëtu prej Brezovicës, që këqërë në mirë këtë farë vile, prej natit PDK-s për 2500 euro du me dhonë. Ja, po që që ka nisë ata ka 6.000 me dhonë, për 2500. Ujnë e këna pruna 26 km, ujnë e ka të vetin, rrymën e ka pa pare, televizor krejt që edhe ujnë, mos besofshi, që ku ka ujnë këtu, qeshmen, veç e trus, edhe tak, që ujë po, rrymë po, griad atje me bon mish, dru me shkurtu me mush ato, krejt senet i keni, plus e keni oborrin knena, keni do lojna në tjetrën anë atje, keni mullohat. Krejt që ta edhe drun t'ja fshes për 2500 euro. Ja, mos i pas skandal që shtu tash me shit edhe ka 6.000 euro banesa. Këshyrë në i ka qëtu një, se di një 25 hektar mal, krejt be jav jap, për 2005, veç votoni. Kush i ka 20 vota, 30, hajde shlirë të unë se këtë pronë e merrni për qëto. Ja, pa habitna burë, pa habitna me njerëz, me popullin tem, pa habitet qysh ka mundësi njeri normal me dal me votu një hajnë, që del njerë me dokumenta ta qetë, dhe qërë ku ke vjellë, këshyre shka ke bon, këshyre ku ke votu kundër. Shtatores të Adem Jasharit, këqyre ku e ke shit banesën për 6.000 euro, këqyre ku, ku e ke mbyllë ambulantën e ke shtin 200.000 euro, e ke maru në ambulantë 200.000 euro, që me 2.000 euro kishe maru, ti ke pagu 200.000 euro, edhe ambulanta mshel është. Kanalizim s'ki, nuk ta bjen kanalizimin, nuk, nuk ta bjen rrymën, s'ta bjen as ujin, as kurgjo hiç, edhe çohet populli, thot, jo po ne qëta du me votu, qysh mor popull votoni hajna, po të paktën e shoh në Gjermani, në Zvicër, në Belgjikë, në Francë, një hajn, kur është një hajn që zinet tu, tu vjedh, krejt opozitë, pozitë bëhen bashkë, edhe njeri gjallë nuk e voton, se hajn është, se ai njeri që të vjedh një herë, të vjedh 100 herë. Edhe ai zhduket mo, nuk vjen, s'mundet me ardh mo në faqet të politikës me thonë, Po votojmë një hajn, vetë populli, hiç pa dalë në televizor, pa qitë kurgjo, veç një herë me bo me dalë, që filan fistek është hajn, kurrë mo Gjermani nuk e voton. Na sa ma shumë e votu, qa, sa ma shumë e vjedh, na qaq ma shumë e votu na. Na s'jena normale burrë, na s'jena tu, tu jetu në këtë tokë, edhe kishe kena avancu me, me, me shpia të mira, me sene të mira, e kena bo televizor po kena, besa, besa, internet po, lajme po, kena pa dhe Evropën e botën e, se përpara, hajde po tham se se kena pas Prishtinën, pe katunit me lopë kena najtë të ditën, s'kena di çka është rryma, çka është kanalizimi, ama sot krejt bre qëto i, i dim, edhe do të me di çdo njeri, qysh ka mundësi njeri me dal, o nroe, ke kush ke, nroe mos e voto, një hajn që të ka vjedh një herë, vjedh 100 herë. Hajni nuk, nuk, nuk pjell ndryshe, hajna ka me pjell gjithë. Badihava, po ndrrone po e tham, mas mirë të keni se për besë i keni punë keq. Derisa ta votoni hajna qështu, unë për veti nuk di shka me thonë, veç puna marë, e ishalla edhe në shpi hin ju vjedhin. Se nuk po di qysh me ju uru ma mirë për shembull, se quhet njeri normal me votu. Shka s'nin, shka s'nin, bjen shi atje në Turki, do të me pagu damet në Kosovë. Veç te na bre këtu sa në inin. Ta shet fabrikën në 5 hektar midis, midis qytetit Ballkonin e Suharekës ta shet për 1 milion, ai mas një javë dite çohet i shet veç hekër i shet 10 milion. Tash bane mend, po merre qat hekër shite vetë bile të paktën i merr komuna 10 milion edhe u kry. Po jo, na s'muna ashtu, na do të me dhonë dikuna, me do paret për gjysë, me vjedh sa, sa ma shumë, nuk s'është, s'është normal kjo punë.